Kot nuk jenë politik, je për të mbajt pesh politike, kjo është ideja. Pastaj, me çfarë vendimi do të vi Bashkimi Evropian, kjo vlen të shikohet edhe ti lem hapësirë ta diskutojmë në një moment të dytë kur të kemi një vendimarrje dhe një rekomandim nga BE-ja. Sinjalet kanë qenë të qarta, a? Sinjalet kanë qenë. Unë e thash që në fillim, sinjalet kanë qenë. Por kjo vlen diskutohet kur të kemi raportin final për ta parë se si do të qaset qoftë ambasadori Gonzato, qoftë Komisioni Evropian. Për qumshtin e derdhur. Ka një moment. Pra, do të thënë, kur bëjmë një debat, le të përqendrohemi te faktet edhe te realiteti. Pa e pa realitetin sy për ta mohuar. Edhe kur i japim fjalët kanë një kuptim. Pra kjo quhet gotë. Nuk po të themi dot filxhan. Kur themi kosto, fakti që brenda 4 muajve shëmbi gjysmën e qeverisë do të thotë që është kosto. Pra kjo çështje ka pas një kosto. Kur ju përmendni kosto në vetdijen tuaj e dini që do të ketë një reagim. Do të thënë, s'kan qenë sinjalet. Jo sinjale, kanë qenë fërshëllima. Sinjalet janë tjetër gjë. Kanë qenë fërshëllima. Tani pritën bëri thonë ju. Kanë qenë artikulime me emër mbi emër edhe në Tiranë. Kanë ardhur në Tiranë dhe kanë thënë, "Ky është test kritik për Shqipërinë." Pra nuk është muhabet lodrash, kështu që po pim çaj këtu, po pim kafe, po i hedhim një sheqer apo 2 sheqer. Janë gjëra shumë serioze dhe duhet të jemi serioz. Aq më tepër që, do të thënë, ana tjetër e panelit janë të rinj. Dhe nga të rinjt unë pres, do të thënë, okay, tolerancën, konformimin, po jo mohimin e realitetit. Do të thënë edhe jo përdorimin e fjalëve pa lidhje, do të thënë epitete. Ky është aludim, kjo është kështu, kjo është opinion, kjo është fakt gjë. Pse që ka pa lidhje fjala aludim? Aludimi është përgjithësimi një situate në momentin kur ti nuk futesh në konkretizim. Ka me fjalën vetë se fjala është e pafajshme. Por si e vesh ti këtë fjalë, çfarë kuptimi jep ti kësaj fjale, si e përdor ti këtë fjalë. Dhe për një opinion nuk mundet dot që domethënë politika është për të zgjidhur çështjet politike. Pra kriza politike, vendi ka një krizë qeverisë, jo krizë parlamentare. Ka krizë qeverisë për shkak të skandaleve të korrupsionit. Pra këto çështje të mëdha që i ka hapur prokuroria nuk ka ngritur një akuzë për korrupsion. Po flas për Action, është organizatë kriminale. Janë 2 drejtuesit të Action në organizatë kriminale. Jeni kapur gjithmonë, keni futur gjithë kokën sikur të jetë kjo gotë ka zanë dhe keni futur kokën këtu dhe që qëndron në të pike. Unë nuk jam avokat e asnjë çështje, por duhet të kuptojmë dhe diçka. Po mbaroj logjikën. Për organizatë kriminale ishte ngritur dhe çështja e zotit Beqaj, i cili po në gjykatë. Tash kaloj prapë te avokatura. Unë po të ke një akuzë zyrtare sot. Ne diskutojmë mbi gjërat që janë reale. Nesër mund të rrezohet, dalin pa fajshëm. Po prokuroria, po ne duhet i besojmë këtij procesi, duhet ta mbrojmë procesin. Pikërisht për hir të besimit të procesit duhet të qëndrojmë te faktet. Data sot është 9 mars, prokuroria ka akuzën për grupi strukturuar kriminal. Nesër mund dalin pa fajshëm. Edhe do ketë konsekwenca të tjera, por sot që po flasim, janë çështjet që janë çështje shumë të rënda. Dhe Akshi është grop më e zezë se sa këtë tjetër është lojë fëmijësh, po ta krahasosh me Akshin. Çfarë ka brenda Akshi? Pra ke një krizë qeverisë për shkak të skandaleve dhe jo krizë parlamentare. Sepse ti pak a shumë i ke numrat dhe koston absolutisht e ke. Këto 4 muaj do të kishte filluar mbyllja e kapitujve. Për të mbyllur to 33 kapitujt, grupet, brenda 2 vite duhet kishte filluar si proces. Është i stopuar. Është i stopuar pikërisht për këtë gjë që i thoni rasti i veçantë dhe rasti tjetër. Nuk ka një deklaratë zyrtare për këtë që është stopuar për këtë çështje. Kjo bën lexim. Është lexim, jo atë që quani ju aludim, zotërisht është analizë. Si kupton ti mesazhet që të kanë ardhur për këtë çështje nga përfaqësuesit e Parlamentit Evropian në Tiranë, që ka dalë dhe ka thënë, ky është test kritik për Shqipërinë. Po patjetër dhe vetë rasti që duhet tani a do më dëgjoni nëse më pyet. Okej, s'po ndërpres. Po keni kohën tuaj për pyetjet që ngriti zoti Dervishi. Jo për pyetje thjesht pra tash ti më thu patjetër, se ka përgjigjen e tij edhe është çështje. Patjetër ata ndërkombëtarët janë shqetësuar kot. Jo, nuk janë të shqetësuar kot, ata janë duke ndjekur çështjen. Jo, absolutisht, nuk po e them unë këtë. Mos s'ka folur akoma. Janë duke e parë çështjen, por nga ana tjetër unë nuk besoj që ka asnjë ndërkombëtar që shkel në Shqipëri në kuadrin e integrimit, i cili thot thjesht detyrimet tuaja janë të përcaktuar në këtë vizë dhe ju duhet kaloni patjetër të bëni këtë vendim. Jo. Raportin vjetor e kemi detaje, duhet bësh patjetër se çfarë duhet të bësh, dhe duke ndjekur një proces po të rregullt. Dhe unë nuk besoj që ka ndonjë ndërkombëtar që është kundër kalimit të këtij procesi.
Pra këtë që tha, se si do të trajtohesh kjo çështje, si po trajtohet. Test kritik tha për të marrë. Dhe ne po mendojmë që po e trajtojmë po në mënyrën e durë dhe po japim përgjigjen e durë këtij testi. Seriozisht e beson këtë që the? Po, pse më pyet gjithkohës, domethënë, a e kam seriozisht? Unë po qëndroj me zë dhe me figurë përpara. Ka mendimin e tij. Jo, edhe një herë tjetër. Po duhet të shoh, domethënë, a e beson vërtet apo e thua se duhet ta thuash? Jo, nuk është se e them se duhet ta them. Unë e besoj këtë që po them dhe ne do të marrim një vendim për këtë. Pjesë e cili do të jem dhe unë. Pjesë e cili do të jem dhe unë dhe patjetër